Arsyeop, se po insistoj pak tek PDK-ja është një marrëdhënie politike jo fort e këndshme që e keni me një prej njerëzve kryesorë të PDK-s në Gjakovë, që është Hajdar Beçaj. Edhe kur po them si vin votat e PDK-s tek ju e kom parasysh terrenin edhe situatën aktuale, pyetja është a besoni se ato janë potencialisht votat tuaja ose a keni nevojë që personalisht mbase me Hajdar Beçajin të negocioni diçka politikisht? Të negociojmë politikisht ndoshta është fjalë shumë ma komplekse, për arsye se negociimi në këtë fazë ose në këtë moment me Hajdar Beçën nuk e di sa mund të jetë. Ne unë e kam taku dje në kuvend si deputet që jemi dytë në funksionin ton parlamentar. Dhe them të drejtën, bile e kom kritiku pse jeni atëherë pse keni nxjerr po çudit na jo pse kom kritiku pse keni nxjerr kandidat PDK-ja kur kështu ashtu i keni bë ndihmën Ardian Gjini, domethënë ata kanë qenë në koalicion dy vitet e para të qeverisjes lokale me AK-n, ndërsa janë prish për të njëjtat arsye por me drejtime të kundërta me Ardian Gjinin, për një person i cili ka udhëheqë drejtorinë e shërbimeve publike. E njëjta arsye pse unë jam e kom nxjerr nga koalicioni PDK-n për faktin se kom pa mungesë transparencës edhe abuzim gjithsesi mos përmbushje të detyrave. Tek rasti i PDK-s ka ndodhur kundërta. PDK-ja ka dalë nga koalicioni me AK-n apo janë prish, ndërsa drejtori ka mbet me AK-n dhe ka qenë në listë AK-s. Do të thotë, po sillemi rreth çështjes së njëjtë që ka të bëjë me investimet apo me shërbimet komunale nga një individ në qeverisje cilin çuditërisht Ardian Gjini e ka vlerësu pozitivisht për kundrejt faktit që ka pasur mangësisë te për serioze. Dhe tash një pik të përbashkët për kundrejt që unë jëmë gjyku ndryshe dhe jëmë etiketu jëmë qujtë me emna te për të vrajsh nga vetë zoti Beçaj aso kohë, kësaj rada e ka bot njëten me AK-n, do më të njënda. Por, në zgjedit e 17 tëtorit është ripozicionu ose rikriju pani në Gjakovë. Vota e PDK-s në mas ka shku të AK-ja, vota kandidatit të nismës në mas ka shku tek AK-ja, dhe kure ke PDK AK-n nisma del pan. Do të të kemi një rikrim të panit në nivelin lokal, për diri sa kemi pasur formacione gjithësish levizje të ndryshe nga dy partit tjera, nga PSDK-ja dhe LDK-ja. Pra ndaj, si që thash, unë besoj që ka hapsir për ripozicionim, e gjithashtu shansat janë tje për të më dha për fitore. Edhe një çështje për shkak se është e pashmangshme edhe pse ka shumë të tillë të cilët me drejt nuk pajtohen që skrahasohen zgjedhjet e përgjithshme me ato lokale, por nëse i ka pas vetëvendosja 55% në Gjakovë me 14 shkurt, edhe asamblea ta shikon 28, po e marr për të qenë që një grumull i njerëzve ja pas kanë huq mënyrës së votimit, prap nuk shkon shumë për te asoj, a keni ndonjë shpjegim për këtë punë? Në fakt, vetëvendosja ka rritje, dhe pse kësaj radhe jemi dihet në listë të përbashkët alternativa dhe vetëvendosje, ne kemi pasur 6 asambles në legislaturën e kaluar të asambles lokale, ndërsa në nivelin lokal, ndërsa vetëvendosja ka pasur 5. Prap, jemi 6 edhe 5, 11, 11 asambles kemi fituar së bashku në logon e levizjes vetëvendosje. Për deri sa vota e akumuluar për kryetar ka tregu që është ekziston një koncept i qytetarëve për atë se këtë dëshirojnë të kenë kryetarët komunës. Dhe këtu unë them që po që është sukses i levizjes vetëvendosje, është duke maksimizu njëjtë si kurse në zgjedhjet nacionale, bashkëpunimin me subjekte tjera,